Erbil Ngulla është një ndër mundësit më interesant tapetit të mundjes, kampion për shumë vite në Shqipëri, por dhe i suksesshëm në aktivitetet ndërkombëtare. Erbil Ngulla ka shkruar me gërma të harta emrin e tij te ekipi Beslidhjes, por gjithashtu dhe në sportin kombëtar të mundjes. Gjatë 25 viteve karrierë, numëron medalje të pafundme kombëtare. Në këtë mjedis ka qëndrim dhe të ngrohtë, pra për të ardhur tek Erbil Ngulla. Erbil Ngulla, një kampion i madh në Shqipëri dhe jo vetëm. 43 takime ndërkombëtare të fituara janë një statistikë vërtet signifikative. Zoti Ngulla, si e keni nisë karrierën tuaj në këtë sport? Sportin e mundjes e kam fillu në moshën 12 vjeç. Në një kampionat shkollash që zhvillu në Lezhë, më zgjodhi tanjerin e apasionon më zgjodhi në Azmirolla, ku është edhe mjeshtri i madh. Ka qenë edhe i gjatë tjetër se unë kam pasë të vlarën, tim me mundin, e Viktor Ngulla, ka qenë një mundës shumë i mirë, ka kenë mundës treshe, që ka hynë gjithë mundë treshe. Edhe, ma shumë edhe i më ka frimzu për më një me mundin. Për thëmë drejtën, familja, ku më kanë qurë me sportin, nuk më kanë qurë mu banë sportist, plasin drejt, thjesht më kanë qurë mu lërgu nga vese të kësia, se unë shmi kam kënë dhe pak të mi i levishëm. Sportit të lërgën nga dohoni, nga droga, nga pijet, nga vese të kësia të lërgën gjithë. Ajë si marrët me sport, dhe më thanë, ashtë dëveshtirë me pas vese të kësia një sportist. Ma, nuk më kanë qurë për mu banë një sportist, thjesht mi u lërgu vese të kësia. Naturisht, Zoti Ngulla, moment në parë që vajtët në palesër, vajtët atje në tapet, e mbanë mënë, ka ngellur në pangë në memorë. Po, si se mbanë mënë. Qa kujta? Them drejten, fillimisht, e kishim pasion, edhe për i vlaj, nga që më frimzot dhe vlaj, edhe kishim pasion. Edhe them drejten, me sportin më ka hetë shumë mirë, edhe kërë nuk kam vra, asë nuk kam thuj në i kras, në i kam, asë i gjanë. Kam dalë Dekor, dhe jo, këtë më, e mba më ditë në parë që i vajta në palesën? Po, ditë në parë më ka fut me ideal të i atje, nuk e njëfshim thjeshtë si gjithë njerëzit marë me i me sportin. Kishe emocione? Shumë kishe emocione, edhe erzova, edhe më tha i ku je, tha, ka shumë, dhe në lasit, qa ke vitori në lasit, nuk e ditë se jam vlaj vitorit. Thot, dhe vishë, thot, zdo ditë me mune dhe të registrej, thot, me pionjerë. E që ishë atëherë, unë nuk jam shkut asiherë ma nga sportin munes, kam dal 3 vjet kam dal kampion me pionjer, kam dal 3 vjet me trit dhe 15 vjet me trit. Si ka qenë Zoti Ngulla i strukturuar gjithë sporti shqiptar në atë kohë? Ishte filtrimi i duhur që fëmijët bënin gjë në duhur? Dje para natë të dyshit, sporti ka qenë gjaja ma bukur që mund kjetë Shqipëri. Ku veni i parë, dhe djerë ke i teti në kampionat individual, ashtë tajtu me tajti më shqiborë. Sëtë nuk tajtojt kampionit. Në nëndët e treshë, në nëndët e kashë e mrapa, ka pas një rane shumë malë. Pa më bashkësirë se munja mbjeton me biznesmen që ka ndalë, si Mohamed Mala, Godlala, janë njerë që kanë sponsorizu për mundën dhe ja kanë mojë mundën gjallë. Beslidhja kishte një tradit shumë të mirë për mundin. Qa kujton nga i ekip i shkëllqyër i Beslidhjes në ato vide? Mund mirë i kujtosh personajët të rënjerë? Lezhë ka pas një ekip shumë mirë. Unë kam pas fatin që më ka stërvit të njeri nërë të njerët të matë mirë që ka zërë Shqipnia, mjeshtëri malë në Azmirolla. Ku ka nxjerr shumë mundësat mirë, ka nxjerr si Sami Deda ka kënë një mundës si ka bënë spektakl. Qel Arifi, Viktor Ngulla, Viktor Mala, Shiso Koli, Plumgila. Ka pas mundësa Bendeda që
një mund shumë mirë Altin Shefni. Bendeta ka kënë një mund se ka ikë në Greqi, që ka starit në Asbimbolla, ku ka del kampion Greqi e disa herë dhe ka del kampion Balkanë dhe Mesdal. Mund që ka del nga Durrët e në Asbimbollës, ta njëjtën. Edhe është fati mall me pas ta njërë në Asbimbollën. Sa orë stërvitje është të ditë? Qëtë lojë stërvitje për? Ne këna ba 3 orë stërvitje është të ditë. Stërvitje këna ba gjithë bolë mazite. Teknikën që ka ba në Asbimbolla nuk e ka ba kushë Shqipni. Se unë kam ba dhe me ta një të ekipit komtarë, mundje, me Abedin Lamen, kam ba me Yllë Agollin, me Fidel Yllin, me shumë me Piros Gurin, kam bërë më shumë të njera, por për mu teknikën që të ka kalzu, teknikën dhe taktikën që të ka kalzu në Asbimbolla, për mu, nga që më kam su dhe qishmi, dhe më thënë, unë e konsideroj si në të njera të matë mirë që ka të shqimi. Qa mba mënd nga aktiviteti juaj komtar, ju keni fituar shumë tituj, 15 vite kampion i Shqipërisë, ajo që ju ka mbetur në bankën e memorjes, cila është? Them drejtën, konkurenca ma fort ka qenë kur kam del kampion për herë për 74-sh, ku ishin 5-6 mundësa që këshin del kampion në peshat nëshme, dhe ka kenë konkurenca ma fort. Dhe kur kam del një rallë kampion në Tiran, ma shtë afru nga atëherë minisi Hekaroni Saj, ma shtë afru me fillu punë gardë dhe me marrë shtëpi në blokë. Dhe me të drejtën, unë kam qenë një fanatik i Bestillës. Unë klasia ma malle ka kënë emja, mi ju përmen emri Bestillës. Dhe kur s'kam pas që e kam thënë Ben Gola i Partizanit dhe i Dinamos. Dhe më kanë njërë të lesh dhe më janë lutë. Dhe kur nuk kam përnu, ka të zetë dhe kam bërë dhe gabim, por unë këshu kam kënë i gatumë atjerë. Me këtë frimë kam kënë i gatumë. Thjesht vetëm me përvesu Bestillën dhe me mjë përmen emri Lesh dhe Bestillës. Minisë e Brëndshëm ju ka për oferë, si ka qenë ajo histori? Hekroni se ka kënë, i ka pas dopsi mundësat dhe bokserat. Edhe kur më ka po e rralë që kam dalë i rrifshim sportistat me superitet pikësh, 5 metë me 0 për 1 minut, edhe mi thotë Nikol Grimë sot, që është për djallë, thotë po. Orë gjendisht të ta bini nga rë, thotë, edhe t'i japim shtëpi në blok, ta marrim pranë nesh. Edhe më thotë Nikol Grimë, më thotë kështu kështu. Po mërë thash vi, kishim frikë, mi thënë se zvi, se thëshim ati ishte koha gjeze për të plasin, edhe më mërë thëshim. Ku e ardhe lesh, vinë mas 10 ditë vë Nikola, ben thotë, a do vish thotë me Dinamën. Nikol, vetëm që si më lidhë i kam shëndush, me kam dhe mija, thash, nuk dhe. Ti është mjë përmen emri, Bestillës, edhe Lesh. Ka kënë klasia mama me. Ju në kamerat komentar ke keni pasë rival të drejt për drejt? Rival, dhe pa thënë, kanë kënë nga matë nërshme. Tu fillu me Mustafa Abasin, ku në muqë i lorë, si e thërë. Me Tur Krekën, një mundës shumë i mirë, në mundësat matë mirë që ka të Shqipënia. Me Fitel Ilë, me Nikol Bibin. Dhe pa thënë, Paulin Merle, ka pas mundësa, dhe më thënë, nuk më vinë për men, aqë shumë kanë kënë mundësa që kanë dalë kabjel. Problem kam pas në peshen 74 kg, ku ishte një peshë shumë e fort, dhe mraba kam hip 82, kam kalu 82, 90, 100 dhe 130 kam bëmë fund. Tham drejten, kur kam kalu 90 e 100, që këshu, kam pa gjithë një rati i matë mëllë, se i rrifshin mundësa të mako dhejë. Dhe problemi jem ka kënë, me dalë 74-72, ku ishte konkurenca shumë e molle, ndërsa, kur kam kalu 90 sikur, e kam pas matë vjetë me dalë kampion. Performancët tuaja si indikative bën që dhe trenjerë dhe ekipit kombëtar të u thrasin në ekipit kërgjezi. Naturisht ishte një moment i madh, 30 viteshe me kombëtare. Thëmë të drejten, unë qyrë se kam fillu mundin dhe jam mbledh me ekipin kombëtar, asë një herë unë nuk jam shput në ekipi kombëtare. Dhe kam marrë pjesë në gjithë aktivitetet ndërkombëtare. Ku kam fitu 43 leshën ndërkombëtare. Kam marrë medalje arit, 2 argjendit, 1 bronzit. Edhe... Janë
43 takime, cilat kanë përmunduar favorin tua, janë shumë. Shumë janë, thënë drejtën, por thënë drejtën në ena stërvit, në kushte shumë vështira më krasi me botën. Dhe ne nuk kena pas të ajtim si tu, asë njëherë, bile janë si për, ma shumë për homor, kur kam delë për herë parë kampion Shqipnijet, kam nërë shokë dhe lojës, i kam thënë lanë steme, ka delë bini kampion, i kam thënë, që mos me delë kampion, thëmë, ka harë ke shqeqeri, e më zinë, gjë, ma më ishtë dhe marë shqeqeri, dhe të ajtimi sportisë dhe atëherë ka kënë për dëshëru, dhe kur kena dalë për herë parë në Greqi, jashtë jetit, në kone e nderit. Më thotë Mustafa Abazi një mundësi vlorës, ishte merte pjesë me grekën, kështë shku me grekën. Më thotë, ben hajde hake menca. Jo, thash, hajmë ke Hiltoni, thash, në hotel. Lenë në Hiltoni, më thotë, bo hajde hake menca, hanë mami janë. E unë shkova, të kalëzit dhejtën, ka pas një dhejtim, jë dhejtim, ishte vetë shërbim, merë shë tabakën dhe për qatë shkohet e menja me hangre, të kishtë me hangre. E i bata thonë, si, shaka këshu, Mustafa i thash, muq, me bëmë me pahamën Shqipën, kështu si hanë ju, nuk ka pas burë në anë që më delë për para. Kampioni ynë ka fituar 43 ndeshje me sportistë tuaj, duke treguar një nivel të lartë profesional. I parruar për Arben Kolën, do të mbetet turneu i mundjes i zhvilluar në Izrael, në vitin 1994, aty Kola shkëlqeu dhe të roqi vëmëndjen e mjaft specialistëve të huaj. Por në ndeshjet ndërkombëtare, ç'a mbani mend më shumë? Të them të drejtën, un kam rrafë dhe kam gjerë botët. Por, në ndeshje që më kalen mresa në Izrael, me kampionin e botës Mike Pullman, edhe kampionin olimpik, mundësit më të mirë të Gjermanisë gjitha korave, thëmë drejta e më në ndesej mu, më në dishim se kush është, por kishim shku me një muj stërvitje. Asë një muj bile, të cishtë, me ekë të djela, nuk ishte. Edhe i kam marrë 9 pikë për 2 minutë. Edhe i pikë të bërshim për fënët e njërshja, 10-0 për mua. Edhe në thamë drejtën u lolla, fizikisht, edhe i lojnë një pik, i eshtë, unë 30 sekundë, thash, i s'ka marrë 10 pik, thash, për 30 sekundë. A i kishtë dhe vedi se tullë dhe për tërë, si për në në poshtë, a i nuk të rëshët e ma. Me ka marrë 10 pik për 30 sekundë, ka përfënu në eshja, 9-10 për ta. Dhe më ka ngellë maraksi në eshjit, ka të drejtën, edhe një ndeshje që ja kam bënë në kupën Akropoli, të bëmë një kampion botët, serb, shumë i fuqishëm ai. 9-0. Edhe kjo po thuj se 40 sekonda, jo që ma mori pikën vetë, thjesht, që më thote Paul Lindstedt ka gjithë mërë në bëndë, thotë ti nuk lodhësh fizikisht të po ti lodhësh ka mendë të te. Lodhësh menë, edhe unë nga menë, thoshim, po lodhësh, ashtë po përshaj pak, ashtë po i lanë një pikë, më marrë një 3 pikë, e marrë ndeshja 9-3. Edhe njështë ka përfëru 9-10. Koincidencë shumë e madhe në kampion bote. Por në, dhe më thënë, thashtë edhe herë, tajtimi ka kënë shumë i dobë. Okay. Cilët kanë qenë karakteristikat tuaja si mundës? Kush ka qenë arma më e fortë që ju keni pasur në dispozicion? Arma më e fortë që ka kënë enja, ka kënë kapja mesit, thyrja dhe centura. Këto kanë qenë kapit dhe më thënë që e ka hangër dy herë resht në harë thyrën kampioni i botës dy herë resht nuk bënë bagi. Thyrën, ja kam fut kampioni i botës që e kam dhe të filmume, e këtë dokumentume. Dy herë resht ka hangër thyrën kampioni i botës, se është një kapit që batë me mashtrim. Këtë nuk batë kapit direkte, batë është një kapit që batë me mashtrim, a e ka qenë kapja e imja personale. Shqipëria kanë gjerë mundës më dhejnë. Cëtë janë ata që kanë bërë më shumë përshkupje dhe i kujtonë gjithë një me nostalgjikë? Të fillu me marrë nga Shkodër, me marrë nga Veriu.
nunca se ka dhënë Shkodra pak i ka dhënë Shqipëria. Të fillu me Paulin Sterke, me Sejt Fisht, me Sandelek, me Paulin Merë, me Lesgur, me Mirash Voksan ka dhënë Muncat në matë mirë Shqipëri. Atëra dhe tjera. Fidel Yudhi ka kënë një mund që unë e kam pas se ma i mënë se unë Fidel, e kam pas si ilë, kërë shqishë të bëmë mundi batë një tip kratë qafet me aplitud, si me kënë të bëmë subleks. Tur Kreka, Igor, që nuk jetë alma, shumë mundë si mirë, shumë mundë si Mustafa Abazi, Lola, ka kënë Qim Korga, Rush Dizeneli, thash nuk kujdojnë ka ema shumë, shumë të mlej. Po mirë, që ka shqiptari, ka diçka genetike që e lidh me këtë sport dhe gjithnjë nxjerrin, provojnë, jemi më afër këtij sporti, çfarë ndodh? Sporti munis është sporti më i vjetër në Shqipëri. Dhe në kohët Skënderbeut është bërë munje. Ku nuk ka pas futboll. Munje është bërë si munje lirë, janë bërë atëherë si. Edhe sot aktualisht Diba i bën në Kuksi. Thot me Mardashin lyhen me vaj. Janë sportit që janë bërë për i kove. Lyhen me vaj dhe kush u zënë njëri tjetrin e fiton dashin. Aktualisht sot Diba dhe Kuksi e bëjnë vit për vit. Dhe është sporti më i vjetër në Shqipëri. Mundja është sport burrnor dhe është sport për mua është sport inteligjencë, sport zgjuarësie, nuk ka sport forcë, forcë. Si ja, forca në roman si duhet. Është sport që don më shumë teknikë se forcë. Nuk ka si shtanga si ti je forcë dhe mësuj me çudi stil. Pse? Kur të kundështari merë me ba kapje, ti me cindet e sekundit dhët me menu mi ba kundra kapje. Nuk ashtë puna vetëm me ba kapje. Dhët mësësh kapje dhe kundra kapje. Nuk ashtë sport, thashtë si shtangë, si sport individuale, se mund tje vetëm me që u dënë forcë. Munja ashtë sport zjorësit, dënë ma shumë zjorësit se forcë. Normal dhët gërshetu forca me teknikit, por për mua ashtë ma shumë sport zjorësit. Kishe 20 vjetës, ose dhe temi, kishe prapi ri, qa sportit do zhjeli? Me të ndërëtën, kishim prapi ri, prap mundë të këshim pështu. Se është një sport shumë i mirë dhe të largon nga vesë të këshia, edhe është sporti në gjithë botën mundë sa të ka një temperament. Janë gjithë djelmë mirë, djelmë sinqertë dhe djelmë dashtë. Nuk ka lidhe me sportit tjera. Edhe jo në Shqipëri, po në tanë botë, një temperament ka një nësër. Cili është kontakti që ke aktualisht me mundjen? A shkon në palestër, ta kom brezneri, i jep një përvojën tuaj? Po, bile një vit i kam marrë si ekip, i kam marrë ekip në besi dhe kam kënë si italjerë, dhe i kam zërë kampion në Shqipëria. Dhe Lesha ka shumë talente. Dhe sot Lesha vend parë dytë është në kampionat kombëtar mundi. Ka shumë talenta. Edhe admirojnë sportin e mundës, profesin Leshë. Por, thjesht, mundët dënë një diska të mjatu me në liqë për punë sportit. Nuk shtinët sportit me sponsorizime, me sponsorizime të ankojnë. Dënë një liqë që kampionit marrin venin që i takon. Edhe medajt në këmëtarit tjepit venin që i takon. Nuk e... se sporti fillon me pasion dhe mrapa sporti kalen interes gjithkun. Në moshën 18 vjeç, automatikisht kalen interes. Në që ose ti nuk ke interes me përdu sportin, dhe të lash. Zoi Golja, qa sport është tira preferoni? Qa hobi ke njëtët të në? Më të thënë drejten, futbolin belqen, me luj nuk duj mirë, po me belqen, belqen futbolin. Shumë. Edhe njekë, shumë. Lizgurin, jo kampion botë me Bulgarinë, po Lizgurit kishte e tajtim dhe dhe kampion me Shqipërinë, kampion botë dhe Olimpik. Por thjesht, Lizgurit nuk ka pas tajtim më shqivorë. Jo ma tajtim për finansës, nuk ka ma fjallë. Edhe nga kjo hiku në Bulgarinë, dhe Lizgurit po të kalëzoj, ma talent që ka pas i Lizgurit, në kanë pas të shikimi, dhe i ati Lizgurit ka kënë një mundës shumë i malë. Por Elis Gujt dhe të kështë dalë kampion në botë me Shqipërinë, edhe kampion në Olimpikë. Thjeshtë, këtë tashë edhe jërë, se
fillon me pasion dhe në mosh 20 vjeç e ka pas pasion, mrapa automatikisht kalen interes. Qësë s'ke interes të bën mundje. Sa të hartë me shikon të kë sporti mundjes në Shqipëri? Si e shikon perspektivë? Dhe thëmë drejtën, sporti në Shqipëri në të qoftë se nuk do miratohet një bizin parlament, një vu pikat një i, sporti mundjes në bjeton me zarë. Bjeton falë sponsorve të mundjesi, sponsorizet të ankove. Në bjeton me zarë. Dhe nuk është puna me shty me sponsor. Sët do tjetë ndiq, kampionit do tjetë rogën e vetë, do tjetë tajtimin e vetë. Dhe një parë i dytë i tretë, thashtë dhe parë, në kodë parë në 92-shit, dhe një parë dhe dietetit ka pas të ashtë tajtu me tajtimu shqimorë dhe 5 është. Sët kampionit nuk tajtët, asë me 5 është, asë me tajtimu shqimorë. Palati Kulturës mba në emrin Ded Ndue Lazeri. Qa ju lidh me këte emër? E shumë interesant të themi sepse një pohet ka djalë një mundës, po dy janë kampion fushat e tyre. Thamë drejtën, baba im ka qenë Ded Ndue Lazeri, artisti me i dumë, ku një shkriptar shumë i malë, ka ba kanga të herë që baba më ka vdekë 86, ku Palati Kulturës manë emrin e baba i tim, Palati Kulturës Ded Ndue Lazeri, ka bërë kongë që i ka kënua sa mbi shtetit. Thëmë dretën nga kjo anë nuk i këna gjahë. Në më thëmë, thjeshtë, a i ka vërdu më ardhin e këna vërdu më sportit. Ma shumë vlaj më ka fund në linje sportit. Nërsa në lidhe për me ardhin nuk kena lidhe fare. Kërë e ishe këna ishi? Falendetë dhe i. A i zvlerësuar gjithashtu mjeshtër i madhë, në bazë të performancave të veçanta që ka pasur në tapetin e mundjes. Prej 15 vitesh rrjesht ka qenë kampion absolut i Shqipërisë, dyherë kampion kombëtar në Spartakiada dhe 7 herë është renditur mes 10 sportistëve më të mirë të Republikës. Por Kola ka fituar medalje ari dhe në aktivitetet ndërkombëtar, 2 medalje argjendi dhe 1 medalje bronzi. Për karrierën e tij brillante, ai ka marrë titujt mjeshtër i merituar i sportit dhe medaljen Naim Frash Rihart. Në vitet vijim, Kola mori nga ish-presidenti i Republikës Nishani titullin mjeshtër i madh, i cili ishte padyshim më i lartë në karrierë.